Shtetësisë që gëzon sot Kosova ju vendosën themele 34 vjet më parë. Më dy korrik të vitit 1990, burra e gro nga i tër vendi umblodhën në një qëllim të vetëm, largimin e Kosovës nga kthetrat serbe. Kështu, 111 delegatët e asaj kohe miratuan deklaratën kushtetuese, ku Kosova u shpall njësi e veçantë në kuadër të Federatës së atëhershme Jugosllave. Kuvendi i Kosovës solemnisht shpall. Deklarata u miratua jashtë objektit të kuvendit, nën kushtet të rrepta të rrethimit nga policia dhe ushtria serbe. Në këtë ditë triumfuan përpjekjet për liri mbi masat represive serbe, sipas nënkryetarit të kuvendit të asaj kohe Ilias Ramajlit. Ka qenë në koha kur demonstronin gjithë populli Kosovës kundër pushtetit serb kur në pabarazis me kërkes për liri pambarësi, organet shtetnore ishin konfrontu të Kosovës plotësisht me Serbisë. Lezuesi i deklaratës historike ishte Muharrem Shabani, i cili thot sa ditë kujton me emocion dhe krenari për arritjen që ai dhe delegatët kishin bërë. Po të jetoj edhe 200 vjetë, kjo ditë nuk harrohet. Ishte edhe një krenari, ishte besa edhe një rrezik që kuptonim, se mund ndodhë diçka për mua edhe për kolegë tjerë. Por, falë qëndrimit kolegëve, ne vendosim që a ditë shkojmë të kuvend. Për Remzi Maliqin, pas shpalljes së deklaratës kushtetuese, jeta për të dhe delegatët tjerë u bë më e vështirë për shkak të presionit shtetëror serb, por se për realizimin e ëndrrës kishte gjë që i ndalte. Na kanë bë çdo gjë që kanë mujt me bë ata, po ne nuk jemi dërzu. Nuk jemi dërzu dhe kemi vazhdu me vite derisa veç edhe ka dalë përpara ushtria jonë dhe ka shpallë. E ka shpall shtetin edhe ka mbroj shtetin e vetë. E si pas Mikereme një shliut, sakrificat që ata bën ju shpërblyen disa vite pas, kur Kosova u shlirua dhe pavarësia u arrit. E realizum ju vetëm të shiren tonë, kryesisht edhe të shiren, apo e konfirmum atë vizionin e popullit tonë që e kishte qysh mamati për me shpall Kosovën shtet të pandhorur. Deklarata parashit të Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabartë në Federatën Jugoslave, teksa jo shënon njësjen e ngjarjeve të mëdha në Kosovën e viteve 90, që kulmuan me luftën çlirimtare të UÇK-s, ndihmën ndërkombëtare për liri dhe në fund kurorëzimin e tyre me pavarësinë e 17 shkurtit. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik.